Ndëruar të leshikues, shpesh në studion tonë, më kam kënaqësinë të kem të ftuar, e së të mos ato që janë të fushës së artit dhe letërsisë, dhe me keshat gazetare, është kënaqësi të kemi në studio. Milena Selimi, mirë se erdhe sërish në studion e RTSH-24. Mirë se u gjeta, kënaqësi sërish që jam këtu me juve dhe që do flasim sërish për librin, sepse kjo gjithmonë tema që na bashkon, njëra nga temat. Është një nga bisedat në fakt që duhet vim më shpesh në fokus edhe në vëmendjen e të gjithë shikuesve për rëndësinë e madhe që kanë letrat. Jo vetëm për të shpjeguar dukuri të caktuara, por edhe për të përcjellë mesazhe, siç është libri drama e Dejan Andukovskit Fuçi Baruti, që siç e ke cilësuar vjen me mesazhe universale. Po. Ky është libri më i ri që të them unë gjithmonë që doli nga furra e gatimit, e them këtë me shaka, sepse dihet që puna e përkthyesit është një punë e vështirë, është punë vetmitare, është punë e cila ka të bëj me kultura të ndryshme që ti arrin që ti përcjellësh nëpërmjet asaj që janë urat e bashkimit. Dhe letërsia e kryen shumë mirë këtë mesazh dhe këtë mision, le ta quajmë kështu. Kështu që Fuçi Baruti është drama e Dejan Andukovskit, e cila ka ardhur në Shqip. Dhe ne kishim një promovim të librit në Korç. Dhe dua këtu të falenderoj edhe shoqatën aktivizmi kulturor dhe në Korç. Është shoqata aktivizmi letrar. Kulturor dhe letrar. Po, është një shoqat kulturore, e cila drejtohet nga Eris Rusi, i cili gjithashtu është pedagog, po dhe përkthyes shumë i mirë dhe autor njëkohësisht. Pra, jemi bërë bashkë disa njerëz të cilët e duam letërsinë dhe përpiqemi që t'i japim shtysë që edhe letërsia e fëmijëve tanë të vinë në Shqip edhe të lexohet. Është shumë e bukur dhe në çkuadër vjen në kuadër të një projekti, pra po, le të themi miqtë e librit janë bërë bashkë dhe në kuadër të një projekti sjellin letërsinë e rajonit. Po, ky është një projekt i ri, i cili po, është një projekt kulturor i cili është për shumë vende të Ballkanit, duke filluar me Turqinë, duke filluar me Shqipërinë, Kosovën, Serbinë, Maqedonia e Veriut, të cilat bëjnë të mundur që të shkëmbejnë eksperiencat e tyre në një platformë kulturore. Dhe ka më shumë se 3 vite që ka nisur, ata njëkohësisht bëjnë të mundur që të mbështesin edhe autor dhe përkthyes edhe artist në rezidenca të ndryshme në këto shtetet e tyre. Dhe kjo e bën akoma më të rëndësishëm misionin që kanë, sepse duke dashur që ti të mësosh më shumë për një autor, për shembull, nëse unë do doja të mësoja më shumë për Dejan Andukovskin, atëherë do të ishte mirë që të kisha kaluar në një rezidencë në Shkup, për shembull, sepse është gjithmonë një terren në cilin ti arrin që të përballesh, të perceptosh, të përballesh me kulturën dhe gjithçka, sepse përkthyesi në fund fundit nuk është thjesht përkthyes, po është njëri kulturës i cili bën të mundur që atë kulturë të përcjellë kulturën e vendit të tij. Kështu që ky projekt unë e vlerësoj shumë dhe sidomos në projektin në cilin ne kemi marrë pjesë dhe ky është pjesë e projektit të rit, është pikërisht përkthimi i disa nga veprave dhe autorët e Ballkanit. Mos gaboj janë diku tek 40 autorë, të cilët do të shkëmbejnë në gjumë të ndryshme. Pra një autor shqiptar do të përkthehet në maqedonisht, një autor nga Maqedonia e Veriut përkthehet në shqip, në serbisht, në turqisht dhe mendoj se kjo është, domethënë kjo është vlera dhe kjo është mbështetja e madhe që po japim pikërisht letërsisë Ballkanit, sepse duhet ta theksojmë nëpërmjet librit shkrim kufin, shkrim kufin dhe sjellim. Ballkani ka të ngjashme dhe zakonet, edhe mënyrën e të menduarit dhe mënyrën e të sjellit. Në këtë pikë mos andaj gjuha, të na bashkojë pjesa. Ashtu siç jemi edhe bashkë, ashtu jemi edhe të ndryshëm dhe unë do doja të thoja që pikërisht kjo bashkë ekzistence popujve të Ballkanit ka bërë të mundur që ata të shkëmbejnë pikërisht të kulturën e tyre me njëri tjetrin. Dhe do doja këtu të përmendja është një film dokumentar i një dokumentariste shumë e njohur në Bullgari, Adela Peva, e cila thotë, e kujt është kjo këngë? Është një dokumentar në cilin ajo fillon udhëtimin e saj në disa nga shtetet e Ballkanit dhe kudo që shkon, këndon këtë këngë me një temë të caktuar ku gjithsecili thotë që kjo është kënga ime. Shumë interesante. Dhe ky është Ballkani, domethënë është një tokë e trazuar, një tokë e nxehtë, është një tokë e cila në momentet e caktuara bëhet Fuçi Baruti, ashtu siç thotë Dejan Andukovski.
dhe për t'ju rikthyer këtu. Është i njohur në fakt, autori Ballkani Fuçi Baruti. Ne tani sapo folëm, sapo dat një lajm për Ballkanin Perëndimor, që do thotë që vazhdojmë që të jemi në fokus edhe të lajmeve të Evropës, edhe të botës njëkohësisht, pikërisht me dëshirën për të qenë tolerante njëri-tjetrit, për të bashkëtuar, për të shkëmbyer eksperjenca, por që jo gjithmonë është shumë e lehtë. Dhe ndoshta për këtu, duke u kthyer edhe autorit Dejan Dukovski, kjo është një dramë e cila është shkruar në vitin 1995. Mendoni në vitin 1995 kur Republika e Jugosllavisë atëherë në atko po shpërbëhej dhe Dejan Dukovski ishte një dramaturg i ri, totalisht i panjohur në vendin e tij. Libri është shkruar atëherë apo i referohet atyre ngjarjeve? Është shkruar në vitin 1995 dhe ka një histori shumë të bukur sepse një regjisor po Maqedonas, në atë kohë nuk ishte Maqedonia Veriut, ishte Maqedonia thjesht, Slobodan Unkovski, në vitin 1995 ndodhej në Beograd. Edhe aty ishte për të bënë në skenë shfaqjen në Burgjezi Fisnik të Molierit. Dhe mendoni tash nga një komedi që po jepej në Beograd, ndërkohë që e gjithë Jugosllavia po shpërbëhej, mendoni se si propaganda kështë e bërë të mundur që njerëzit të qetësoheshin nëpërmjet dramave, komedive e tjerë e tjerë. Dhe ai është njohur me tekstin e Dejan Dukovskit dhe i thotë drejtorit artistik të teatrit, është teatri i dramës Jugoslave në Beograd, thot kam një tekst shumë të mirë, i cili flet pikrisht për gjithçka që po na rrethon, rreth e përqark. Mendoni vitin 1995 janë shkëputur Slovenia nga ish Jugosllavia, sot, po në atë kohë Jugosllavia, Kroacia është në luftë, vazhdon lufta dhe natyrisht që janë zhvilluar edhe në Sarajevo, kështu edhe në Bosnjë-Hercegovinë. Situata është shumë e nxehtë. Dhe Jovan Qirilov është drejtori i teatrit në Beograd, i cili e lexon dramën, po drama është shkruar në maqedonisht. Sado që janë gjuhë slave, prap kanë ndryshimet e tyre dhe kanë natyrisht gjurime emocionale, në strukturë, në fraziologji, në gjithçka tjetër. Dhe i thonë autorit, flasin me autorin, me Dejan Dukovskin, dhe i thonë që kjo dramë duhet të vënë në skenë, në Beograd, sot. Në sensin që ne jemi vënë që kjo dramë duhet të ishte vënë dhe pak më përpara se sa kaq. Qirilov është një nga njerëzit më modern të teatrit të Jugoslav dhe njëkohësisht nga njerëzit avantgard, i cili ka bërë të mundur që e ka shtyr shumë përpara teatrin në Beograd. Dhe duke mos patur as përkthyes, merr përsipër që ta përkthej dramën nga maqedonisht në serbisht. Duke mos ditur as maqedonisht, por duke ditur natyrisht gjuhë slave që janë pak a shumë të përbashkëta në rrënjën e tyre. Dhe Dejan Dukovski thot, vetëm një porosi do t'jap, të lutem, shikoj tekstin tim, që të pak të në frazat dhe shprejt mos dalin më të gjata se tekstim. Dhe kështu për këtë drama, u dha shfaqja në Beograd, dhe në shtypën e kohës që kam lexuar, thuhet që duartrokitjet ishin më të gjata se vetë drama, që do thot u prit shumë mirë, dhe që nga i vit, që nga vitim 1995, kjo dramë nuk ka ndaluar. Dhe me thënë, është kaq vite në repertori Maqedonisë së Veriut dhe në të gjithë vëndet e rajonit që jepet, gjithë kohën, natyrisht që ka bërturin e saj dhe në Francë, dhe në festivalin e Avignonit, edhe në shumë festivalit tjera të rëndësishme të teatrit, që do të thotë është vlerësuar dhe vazhdon të vlerësohet nga kritika, nga... Se zgjodhëm të sjellim pikërisht tani, dhe në kontekstin që ti je pjesë e këtyre projekteve. Sa gjykon se e njohim letërsinë e Ballkanit? Pra sa Ballkani e njeh letërsinë e njëri tjetrit? Me thënë të drejtën, kemi gjithmonë një vakum për sa i përket letërsisë Ballkanit. Ka disa statistika, mua më pëlqen të flas me statistika, ne kemi nga viti 2010, traduki është një nga rrjetet më të rëndësishme, e cila bën të mundur që të mbështesë letërsinë e Europës Jugllindore dhe njëkohësisht të Ballkanit, edhe gjermanishtën, edhe letërsinë gjermanike njëkohësisht. Dhe nga viti 2010 deri më sot ne kemi vetëm 32 tituj të botuar nga autorët e Ballkanit. Domethënë ata që vinë nga Ballkani në gjuhën shqipe. Nga gjuha shqipe në gjuhët e Ballkanit kemi 22 tituj. Që do thotë e gjithë letërsia e Ballkanit në këto shkëmbime të saj nuk ka interes apo nuk ka arritur dot që të Vështirësia është gjithmonë se ne nuk e njohim tjetrin. Më prandaj e thash dhe pak më parë, shumë e rëndësishme ta njohim fqinjin tonë, shumë e rëndësishme të njohim kulturën e fqinjit, sepse të ke fundit këta janë kufit tanë. Dhe ne na pëlqen të shkojmë, të vizitojmë të qytete, të vizitojmë të shtete, këto vënde, por
kurioziteti dhe befasia që ata shfaqin ndaj letërsisë ose që ne vetë do duhet që të shfaqim, mendoj se është pak i vakët. Megjithatë, nuk jam skeptike dhe përpiqem që të jem optimiste, kështu që falenderoj shumë të gjithë projektet që bëjnë të mundur që këta autor të vinë në Shqip ose autorët tanë të shkojnë në gjuhët e tjera. Do me thënë, një më shumë se ndoshta përpara një muaj, Stefan Çapaliku, për shumë autori jonë ishte në Sofje, kishte promovimin e librit të ti, në Amigdokle gjithashtu, sa po është botuar në Bulgari. Kështu që kemi njësa raste, por ideja është që janë të gjitha raste fragmentare. Do me thënë, unë do doja që të kishim një mardhënje institucionale, e cila tjetë e vazhdueshme, e cila tjetë në kozgjatje. Ne nuk kemi përkthyes të gjuhëve të Ballkanit, kemi shumë pak, i kemi sagishtat e dorës, që ofse unë do dua të përmend tani, filloj me Janka Selimin, e cila është përkthyesja më e vjetër, nga gjuha bulgare dhe maqedonase njëkohësisht, Ben Andoni, që ka një kontribut të jashtëzakonshëm, Virgjil Muçi, Nikol Berishaj, Qerimon Duzi, ndoshta, dhe përkthyesit që janë si Rusana Beleri në Bulgari, që e thash pak më parë që kanë bërë të mundur, Gjorgje Borovic që e kemi në Serbi, pra janë të pakt, dhe më shumë se sa detyrë, do thoja unë, është më shumë të dëshirë dhe pasion, e disa njerëzve të cilët bëjnë të mundur që të arrinë dhe të afrojnë Ballkanin. Kështu që mendoj se do t'ishte mirë që institucionet e kulturës, qendra kombëtare e librit dhe leximit, Ministria e Kulturës, të arritë ta kuptojë thelbin e mungesës së kësaj letërsie ballkanike, sepse është shumë e rëndësishme që të na vinë gjurimet e gjuhës nga gjuha origjinale. Natyrisht që janë autorë të cilët i kanë kapërcyer kufijt, për shembull Gjorgji Gospodinov, një autor bulgar, që unë e kam përkthyer në shqip me Fizika e Trishtimit, sot është në short list për çmimin në Booker Man Prize. Do me thënë është çmimi i dytë që mund t'i jepet, dhe unë shpresoj shumë që a i ta marë, që mund t'i jepet një autori nga Ballkani. Fituesi këti çmimi të shkrimtari unë një madhi, mirë njohur, Ismail Kadare, dhe Gospodinov është autori i dytë, i pari nga Bulgaria, po i dytë dhe nga rajoni që arrin në këtë finale të madhe. Kështu që kemi autor të Ballkanit të jashtëzakonshëm, shumë të mirë. Kemi autor të cilët e konceptojnë, e perceptojnë Ballkanin, një thjesht si Ballkan, po njëkohësisht edhe me mesazhe universale. Edhe vetë autori këtu, dramaturgu Dejan Dukovski, mua më pëlqen shumë kur në fund të dramës është një personazh, Gja Dimitri, i cili thotë, dua t'ju them diçka, po kam harruar se çfarë. Që do thotë, Ballkani është gjithmonë në krizat e veta ciklike, është gjithmonë i vonuar, pavarësisht se njerëzit e Ballkanit bëjnë të pamundur që të ecin përpara, por duket sikur ka një janë të ngërçet politike dhe historike që ka kaluar rajoni, që praktikisht reflektohen në ndjesitë, në perceptime dhe pa diskutim letërsinë e rajonit. Kjo nuk vlen thjesht për ne që jetojmë dhe i përjetojmë. Këto janë dëshmi historike në ndjesinë time edhe për brezat. Pra, një brez i cili vjen sot do të duhet të di se si është perceptuar në atë kohë nëpërmjet letërsisë. Patjetër. Patjetër që e merr historinë. Është shumë e rëndësishme dhe unë dhe shumë më të përtypshme, por edhe më fine, më të hollë, më të bukur në ndjenja, po dhe më të vërtetë. Mendoj që vjen më të vërtetë. Unë e thash pak më parë që drama është shkruar në vitin 1995 dhe është aktuale edhe sot. Pra se dia këtu në studio tek ju, hyra në internet dhe kërkova Fuçi Baruti. Dhe shikoj që është një shprehje e cila vazhdon akoma që të jetë për Ballkanin. Do të thonë, ne nuk kemi arritur që të tregojmë Europës, ta tejkalojmë këtë kontekst, këtë konotacion negativ i cili vjet njerëzve të Ballkanit, që thash pak më parë, ata janë individ, janë njerëz, janë persona të cilët të përpiqen që të ecin përpara dhe natyrisht duan të bashkohen Europës, ashtu si çdo Shqipëria, ashtu si çdo Maqedonia e Veriut, ashtu si çdo dhe Serbia njëkohësisht, por që historia jonë na kthen shumë herë pas edhe bën të mundur që në momente caktuara të ndalojmë. Dhe përsëri do t'i them një personazh i cili në një nga episodet, sepse kjo është një dramë 11 episode, në një nga episodet hipën në autobus, ndërkohë që në autobus nuk ka shofer, sepse dihet në Ballkan asnjëherë nuk ka orare të sakta, dhe pyet Një bashkuftare, thotë, çfarë po ndodh? Shoferi po pi kafen, thotë, dhe ne jemi detyruar ta presim dhe sa të mbarojë kafen. Dhe ai thotë, miku rinia duke pritur të tjerët që të mbarojnë kafen e tyre.
Ju jeni drejtoresh artistike e Tirana Gate, apo Portos Tiranës. Unë do doja që ta të ndalemi pak në këtë projekt, duke qënë se jemi po në të njëtin kontekst. Pra, është një festival ndërkombëtar e letërsisë. Po, është festival ndërkombëtar. Çfarë ndodhë aty për të gjitha ta që nuk e dinë? Festivali ndërkombëtar i letërsisë është festivali ndërkombëtar letrari të rinjve në fakt, sepse ne kemi bërë të mundur që në Tirana Gate të shkëmbejmë eksperienca edhe me autor të rinj, po njëkohësisht dhe me autor të karrierës, të eksperiencës. Kështu që ky festival ka 2 vite që zhvillohet në Tiranë. Mbështetet edhe është organizuar nga Instituti i Librit dhe Promocionit dhe Irena Toçi, e cila është një gjithashtu një luftëtare shumë e mirë dhe e vendosur për të sjellë në Shqip letërsinë e Ballkanit, përveç dhe shumë botime të tjera që shtëpia botuese Toena realizon. Por është një festival i cili, me thënë drejtën, për 2 vite ka bërë të mundur që ne të shohim nga afër disa autorë shumë të mirë të Ballkanit, autorë me çmime, po jo vetëm kaq, po autorë të cilët janë të përkthyer në Shqip. Dhe ky ka qenë edhe synimi në fakt, dhe ndoshta prandaj dhe kemi bërë të mundur që nëpërmjet projekteve të ndryshme Creative Europe apo Tradukit njëkohësisht, të ecim paralelisht që autorët kur të vinë në Shqipëri të jenë të njohur ose të jenë të paktën me një nga veprat e tyre. Natyrisht që kjo nuk është e mundur në të gjithë kohën, por që përpiqemi që të bëjmë këtë, të japim këtë kontribut. Është një debat kulturor, është një debat kulturor cili nis që nga temat e Ballkanit dhe përfundon edhe në llojet dhe zhanret e ndryshme të letërsisë. Dhe është një mënyrë shumë e mirë për të njohur fqinjet tanë njëkohësisht në këtë festival. Fuçi, Baruti, a do të ketë fatin të vendoset në skenat e teatrit shqiptar? Kjo është edhe misioni im. A do të rekomandohej nga ty që tashmë ke, le të themi, librin tënd, ke sjellë në Shqip, pak a shumë ke punuar dhe e futur në të njëjtën frymë e shpirt me autorin për gjithë librin. Pra, shqipëruesi apo në rastin tonë në shqipëruesi e bën si bebin e vet librin që ka sjellë. Kam komunikuar me dramaturgun, me autorin, edhe ai në fakt donte të ishte në promovimin e librit në Korçë, por për arsye të angazhimit të tij teatror kishte një pjesë në Nis, kështu që ishte pamundur të vinte. Kemi lënë një deriçkë të hapur, le ta quajmë kështu, me autorin, në mënyrën që pse jo të ketë një... Të shpresojmë që drama të vinë nëpërmjet një dere të madhe. Po, ndoshta teatri Anton Zakoçajupi, aty ku bëhet edhe kumbari, le të themi, i kësaj drame, promovimit të librit, mund të jetë njëkohësisht edhe skena e parë. Kështu që unë shpresoj shumë që të jetë, do të jetë me shumë rëndësi, do të jetë me shumë rëndësi edhe për teatrin në përgjithësi, edhe për kritikën njëkohësisht. Në këtë pikë do të jemi të reshti i parë për ta ndjekur. Faleminderit. Milena, shumë faleminderit. Faleminderit dhe juve. Për bisedën në studio dhe që gjithë e kohën erdhe ndave me ne. Suksese e mbarësi. Gjithë mirë.